Mirë se erdhe Rezi. Mirëmëngjesi, do kthem nga ty sot. Bravo. Se gjithmonë kthem nga Bona. Më pëlqeve. Me që par 30 mund vazhdoni, mund vazhdoni. Jo, jo, unë thash çikë fare. Si jeni? Jemi shumë mirë, po ti si? Jeni më ngrohtë sot? Jemi më ngrohtë mendërisht, mendoje, se prapë jashtë ftohtë është. Si mendim, jeta është mendim, absolutisht. Nëse ne themi është ngrohtë, nuk do ndjej ftohtë. Nëse themi ftohtë, edhe ti je nxehtë, sepse është mendim. Por le të themi do të kemi ngrohtë sot, nesër, deri të enjtë edhe pse do të ketë qira, pra kemi një rritje të temperaturave. Do të kthehet prapë ftohtë, sepse dimri ende s'ka nisur. Do të shohim se çfarë na pret. Valvana më pëlqeu shumë Rezi se tha çdo gjë në fund fund është mendim. Pra, nëse ti mendon se ke ngrohtë, do të ngrohtë. Nëse mendon se thotë do të ftohtë. Pra, okay. Nëse ne mendojmë se kemi shumë lekë, kemi shumë lekë, me pak fjalë. Po lutem shumë. Ah, thotë Rezi. Asikur të ishte kaq lehtë, ëh? Asikur. Mendo pozitivisht edhe gjëra pozitive ndodhin. Gjëra pozitive, po, mendoj negativisht, normale që gjërat këqija do të vinë. Kështu që ne duhet mendoj vetëm pozitivisht. Çfarë ka thënë? Çfarë ka thënë Fallxhoria për sot? E, për ditë nuk shkohet, se ikin lekë, se nuk, pase do nisë me gënjeshtra. Oke, arroba. Të shojnë dhe në fund vitit. Oke, të përdo ma dhe një takim se kam të pyetje për kolegun. Dhe jam e sigur që do t'i marrësh të gjitha përgjigjet e pyetjeve. Një nga një, take, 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 take. Se shumë nuk shetë sa gjyra. Mirë, kalojmë të këmotit, shojmë se diskutojmë në bërë. Bona, atere. Ti me origjinë je nga Veriu. Edhe i dua shumë Veriorët. Faleminderit. Kurse unë Irmali nga Jugu? Nga Berati. Veriorët. Në Stres Berati. Bëhen për njerëz që janë të hapur dhe drejt për drejt. Pa. Ne i Jugut dhe pra, këtu ishte ajo që do të duhet ta lidhja pak me kam madh fsheta. Dhe ti je drejt për drejt, nuk e të fsheta, kurse Irmali nuk është drejt për drejt. Rezarda na bëre lemsh. Sapo the pak më parë që ne të jugut jemi të drejtë për drejtë i themi, nuk majtë fshet. Tani thua Valbona. Jo, veriorët janë. A ishin ato veriorët? Ne jemi normal, më pak fjalë, më të tërhequr. Më pak fjalë po thoshe se ti ke shumë të fsheta, pik. Pranoj edhe jemi okay. Lutem shumë. Mirë, mirë, koha sot. Koha sot diell. Diell. Po, ju përshëndetje edhe për ju të gjithë teleshikues, jemi në kanalin e parë për të parë si do të vijojnë orët e ardhshme në vendin tonë, Kosovë dhe një veshërim në Europë. Tashmë në pjesën e Mesdheu të është krijuar një qendër presioni të lartë atmosferik dhe kemi depërtimin e masave ajrore më të ngrohta nga pjesa veriore e Afrikës, të cilat do të sjellin një rritje të temperaturave përkohësisht në ditët e para të javës në një pjesë të mirë të Mesdheu dhe të gatishullit të Ballkanit. Por sërish do të kemi rikthimin e ajrit të ftohtë arktik i cili do të shkaktojë reshje bore, po pritën dhe rënje e konsiderushme gjatë fundjavës në vendin tonë. Por në këto momente, Shqipëria është e ndarë në dy pjesë, Veriu ka një sistem e vranësira dhe kemi reshje të pakta shiu në Shkodër, në Lezhë, në skajet verior ka dhe reshje të pakta bore, zona qendrore është me vranësira, jugu është i kthjellët. Gjatë orëve të ardhshme do të mbeten reshje të pakta në veri, por pjesa dhe nuk përjashtohet këtë reshje të pakta të izoluar në zonën qendrore, jugu dhe juglindja do të mbetet me vranësira kthjellime, por edhe mjegulla mbetet fenomeni kryesor. Temperaturat kanë vijuar me rritje në mëngjes në të gjitha qytetet, tashmë kanë dalë nga vlerat negative dhe në zonat malore janë regjistruar 2 gradë në veri dhe në 10 gradë në Bregdet. Gjatë drekës do të ketë rritje, parashikohet në veri të rreth 12 gradë. Pjesa perëndimore sot termometri maksimal parashikohet të arrijë rreth 16-17 gradë, pra do të jenë vlerat e larta. Edhe në Kosovë do të kemi një stabilitet të përkohshëm të kushteve atmosferike, ka mjegull të dendur në mëngjes, gjatë drekës do të ketë vranësira, pra do të mbizotrojnë më tepër një mod gri vranët, nuk do të mungojnë edhe kthjellimet. Temperaturat do të vijojnë me rritje edhe në Kosovë, në mëngjes mbetet 0-3 gradë, gjatë drekës rreth 10 gradë Celsius. Për ditën e mërkur, pra ditën e nesër, pritet të avancojë më tepër një bërtham ajri më ngrohtë nga Mesdheu, ku termometri maksimal do të regjistrojë rreth 20 gradë për gjatë vijës bregdetare, pra në qytetin bregdetar të Durrësit të Vlorës, në kryeqytetin Elbasan do të mbetet qytetet me vlerë më të lartë, por edhe zonat malore do të kenë vlera të larta. Nuk përjashtohet sërish nesër të mbetet paqëndrueshmëri e pjesëshme, pra që do të thotë në veri të vendit do të kemi reshje shiu të pakta, do të mbeten të izoluara në skajet verior, në zonën Shkodrës, të Lezhës dhe në skajet më verior. Pjesa më e madhe e territorit do të mbetet me diell dhe vranësira dhe theksoj temperatura të larta rreth 20 gradë. Do të jetë dita e enjte ku presim një front i cili do të shkaktojë reshje shiu dhe stuhi të
në një pjesë të mirë të vendit, por do të themi nesër detajet për të parë dhe intensitetin e rreshjeve dhe çfarë na pret gradualisht tashmë të po futemi edhe në dimrin astronomik i cili na nis në datën 22 dhjetor. Dhe kështu nis zyrtarisht një herë mirë dimri dhe ne bashkë me dimrin do të jemi të pandar sigurisht. Në 22 quhet nisje zyrtare. Po, këtë vit bie solstici, dita më e shkurtër, më 22 dhjetor në orën pos gaboj 4:52, do thotë që në atë moment është dita më e shkurtër dhe nata më e gjatë. Dhe pastaj nis dhe do të zgjatë dita, por do të nis dimri. Dhe fillon nga 60 sekonda, 120 sekonda gradualisht dhe fillon barazohet, rritet dhe vazhdon jeta. Rezarda, nuk ka ndalje. Bën shpesh takime me kolegë të tu, profesionist të fushës, ndoshta vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë? Po, sigurisht, po. Isha para dy javësh, isha në qendrën në Rom, te kjo qendër militar ushtarak italiane, por edhe me kolegët e mi janë të Antës aeroport, janë të goxha, domethënë me tof zyra meteorologjike e Antës së civile që është për aviacionin civil dhe sigurisht e kemi bashkëpunime, po ku kemi edhe këto festat, sepse qendra meteorologjike e botës është në Gjenevë të Zvicrës. Dhe sigurisht dhe sidomos në këto momente siç e kemi teksuar, dhe sapo u mbyll, nuk e di po e pas në lajm edhe gjithmonë që bëhet gënjezeta për klimën, që ishte kësaj herë ishte mori pjesë dhe kryeministri dhe klima është në qendër të vëmendjes të paktën në këto vitet e fundit, sepse varemi nga ajo. Në varësitë të ndryshimit. Ekonomia e vendit, po të gjitha varen nga klima, nga ndryshimet klimatike. Po sigurisht që kam, jemi pak si profesionist, si profesion meteorologët, po sigurisht që patjetër dhe patjetër bashkëpunim për të marrë për të ndër, sepse vetëm nuk bëhet gjë, nuk bëhet. Mirë, ne të falenderojmë shumë. Edhe unë të falenderoj Ermal, falenderoj Bona. Faleminderit Rezarta. Shpejto, shpejto, kush të ka bërë të bukur sot? Sot më ka bërë Ina. Ina, të përshëndes. Po ti kush ka bërë të bukur? Ua. Harove Ani, në yllin. Ani? U që bëhet shumë në këtë orë të parë dhe më gjese. Ja pak larkë metra, sepse mund t'ishtë këtu. Ne se dhiftojmë këtu. Ok, 0-22-25-69. Është numër telefoni, ndërkohë që Rezin, i urojmë rrugë të mbarë, ne bëmi gati të kalojmë tek telefonata, numër është afishuar në këtë moment në ekran, dhe bëmi fire gjithu që telefononi her pasere. Sot t'i lëmë pak hapsirë më shumë telefonuese të rinjë, dhe cilët kur na telefonojnë, na kohojnë që nuk kanë kohë ose mundësi për të kapur linje, pasi ajo është shumë e zënë. Koha tani të vijojmë me rubrikën e gjetjes së batutës së filmit. Shkojmë tek sigla në këtë moment, erdhë rikthehemi në studio për të luajtur së bashku.